kolonat si kunja shkrepseje. Kjo është banesa e familjes Lala ku dhan shpirt tet antar. Kjo ishte banesa 4-kaqe familjes Lala në shkënetë Durrësit ku tërmeti 6.4 mëngjesit të 26 nëntorit e rafshoi duke marrë jetën antarëve të saj. Familja Lala ishte ndër më të prekurat nga tërmeti shkatrues. Tet antar të familjes humbën jetën në Rënoja. I vetmi që shpëtoi ishte 17 vjeçari Ram Lala, jetën e të cilit e shpëtoi një lavatriçe. Sahadete Lala, 79 vjeç, ndroi jetë me djalin e saj të paralizuar, Ilir Lala, 52 vjeç, me nusën e djalit tjetër, Marieta Lala, 4 fëmijët e saj dhe mbesën nga djali tjetër. Në Rënoja mbeti po ashtu edhe Griselda, 22 vjeç, motra e 17 vjeçarit Ram Lala. Por si ishte ndërtuar vila 4-kaqe e familjes me origjinë nga Peshkopia, e cila u kthye në Mort. Siç mund ta shihni në këtë foto, është e qartë se cilësia e dobët e ndërtimit të saj nuk ka mundur të përballojë goditjen e tërmetit ndërsa u bërrafsh me tokën. Kolonat e godinës janë tepër të holla për të mbajtur 4 kate ndërtesë. Në goditjen e parë të tërmetit në orën 3:55, ndërtesa u rrëzua, ndërsa gjatë ditës ekipet e shpëtimit kishin kontakte me disa prej antarëve në Rënoja. Ndërkohë më pas, gjithë godina u rrëzua duke i zhytur nën Rënoja antarët e familjes për t'i nxjerrë më pas të pajetë.